ما زال سهم الأمس في القلب يندس، والجرح في أضلعي أطويه يا قدس يا قدس. ما زال سهم الأمس في القلب يندس، والجرح في أضلعي أطويه يا قدس. أمضي على وجل والذل يثقلني، لكنني أبدا ما غالني يأس. أمضي على وجل والذل يثقلني، لكنني أبدا ما غالني يأس. أي الجرائم في محراب ارتكبت، ودنس الأرض من أهوى به الرجس. أي الجرائم في محرابك ارتكبت. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فلندريمت لغداتت ذمظريمت تكون وتم الله سبحانه وتعالى prej ti kërkojmë ndihëmu zim dhe shpëtim. Paqja mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin për mbi të dërguarin ton të fundit Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, familjen e ti të ndërshme, shokët e ti besnik, dhe të gjithë ata besimtarë që vazhdojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të ndërshëm vllazër musliman, dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka zot tjetër i cili meriton të adhurohet përveç Allahut subhanahu wa taala. Njëherë dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij i fundit. Kreu misionin fisnik me të cilin e obligoi Allahu i lartë madhruar. Ne mësoj neve këtë din, këtë fe, këtë islam, dhe në lanë rrugë të drejt e të mbarë, që nëse i përmbahemi kësaj rrugë, nuk do të humbim asë në këtë botë e asë në botën tjetër. Të ndërshëm vllazër musliman, mos harroni se fjala më e vërtet, fjala më e bukur, fjala më e ëmbël është fjala e Allahut të lartëmadhruar. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ruano, të keni kujdes prej harameve, shpikjeve, risive në fe, sepse ato e qojnë njeriu në humbje, dhe humbje e qojnë njeriu në zjarë të gjehenemit. Runa za prej ti. Të ndërshëm vllazër musliman, a jë ndonë ti si musliman, ndo njëherë me mendue për vetë vetën tënde, se qka ke veprue për këtë vitë që po e lëm pas? Të ndërshëm vllazër musliman, a jeni ndalë ndë njëherë me mendue për punët e këqia që i ke bërë mrenë aktivitit? Apo a jemi ndalë ndë njëherë me mendue me logaritë vetë vetën tonë para se të në logaritë Allahu Azza wa Jalla?
Ajo munduan dhe njëherë të numrash të mira dhe të këqia tua. Dhe ta shohësh veten se çfarë gjendje je dalë në fund të këtij viti. Që po përshëndetemi me ta me këto dy ditë e fundit. Andaj të ndershëm vllazër musliman. Nuk ka ibadet adhurim të plot të vërtet derisa të mos e llogarisim vetë veten tonë në këtë botë para se të llogarisë Allahu Azza wa Jall në botën tjetër. Dhe ti vëlla musliman nëse din se ke bërë shumë vepra, shumë punë të mira, por ato i ka përshkrua apo i ka përcjell syfaqësia, i ka përcjell autoriteti, i ka përcjell lavdata, i ka përcjell pozita, atëherë ktheu tek Allahu Azza wa Jall. Dhe përmirësoj punën tua në vitin e ardhshëm. Mos kryj punë për Allahun, për të parë njerëzit, për të shikuar njerëzit, apo për të lavduar njerëzit, apo për të dhënë një autoritet shoqëri, apo për me marrë një pozitë në shoqëri. Mirë po të gjitha punë tua koordinoj konform Allahu Gjellëshanuhu. Ashtu qysh Allahu Azza wa Jall të kam suë. Pastaj të ndërshëm vllazër besimtar, letë shikon se cili prej jush, se çka ka përgatit për atë ditë kur do të dalim për Allahu Azza wa Jall. Allahu i lartë madhruar në Kur'anin fisnik thotë, Ja eyyuha alladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allahu ila madhruar thot o ju qi keni besuar keni afriken Allahut keni dron Allahut azza wa jall dhe te shikoj se cili prej jush ça ka përkatit për nesër sepse Allahu ila madhruar i din të gjitha punët të cilat i kemi bërë. Pastaj Allahu thot وَلَا تَكُونُ كَلَّذِينَ نَسُ اللَّهَ فَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Dhe mos u bëni si ata të cilët i harruan urnat e Allahut dhe Allahu Gjellëshanuhu i bëri ata që të harrojnë vetë vetën, sepse të tillët janë ata më të prishurit, të tillët janë ata më të humburit. Pra Allahu Azza wa Jall kërkon prej nesh që të llogarisim vetë vetën tonë, që kemi përgatitur për nesër kur do të dalim për Allahun. Çka do t'i themi Allahut Azza wa Jall? Se kemi ardhur me dhunë në xhepa, apo se kemi mbledhur sevapet me një shpord, apo me një kesë dhe do t'i dorëzojmë për Allahut Subhanahu wa Taala. Ndërsa jeta jote ka qenë 60-70 apo 80 vite. Pra se cili prej nesh ta kujton Allahun dhe t'ia ketë frikën Allahut, e mos ta harron Allahun në dispozitat e Allahut, sikur dikush që nuk i bjen mend kur për Allahun, nuk i bjen mend kur për fen. Vetëm kur vjen vdekja e prindit, apo vdekja e djalit, apo e gruas, apo e vajzës, apo e vllaut, apo e motrës, i bien ndërmjet se ka Zot. Dhe thot, ah, kjo vdekje sa e ftohtë. E vërtetë se vdekja është e ftohtë. Edhe vdekja është e vështirë, edhe vdekja është e rëndë. Mirë po ti përgatit diçka për atë ditë kur do dalësh para Allahut Azza wa Jall. Përgatit diçka për atë ditë kur do të mbetesh i vetmuar dhe do ti paraqesësh veprat tua të mira që i ke bërë për Allahut Azza wa Jall. Dhe runa Zot, edhe veprat e këqija do t'i paraqesësh për Allahut Azza wa Jall. Andaj, kthenu te Zoti, mos e harroni Allahun Azza wa Jall. Mos u japni shumë mas jetës së kësaj bote dhe me harrua botën tjetër. E as mos mallon shumë mas asaj bote me lënë krejt këtë botë dhe me mbet sikur disa njerëz mistik, disa sufista të cilë thonë ne nuk punojmë, as nuk interesohemi për këtë jetë. Qëllimi jonë është vetëm jeta tjetër. Qëllimi i muslimanëve është kjo botë e shkurt kalimtare dhe qëllimi final i muslimanëve është bota tjetër, bota e amshuar, bota e gjithmonshme e ahiretit. Allahu thot: "Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al-adhab, thumma la tunsarun." Dhe ktheuret e Zotit juaj dhe për ulni ati, në shtrëni Allahut para se të vi dënimi. E kur të vi dënimi, nuk do të ketë kush që të ndihmojë më. Pra ktheni tek Allahu. Kthenjë tek Zoti Gjellëshanuhu dhe kryni obligimet e ti, sepse do të arrijë momenti kur do të dënohemi, ndëshkohemi, e pastaj nuk ka kush që na zot dorën e ndihmës. Omeri radhiallahu anhu, kalifi i dytë i muslimanëve, thot: "Hasabu anfusakum qabla an tuhasabu. Wa zanuha qabla an tuzanu." Llogarit na thot vetveten e juaj para se ju llogarit Allahu. Dhe peshoni veprat e juaja para se ti peshoni në peshoren e drejtësisë, peshoren e drejtësisë absolute të Allahu Xhaleshanuhu. Pastaj thot fe in ehwan aleikum fil hisabi gadan
entë hasëbu entë fusekum el jaum. Mirë po për atë balet e kini ju, që logarit një vetën sot, kur të dini për Allahot Azza wa Jall. Ajë që logarit vetën sot, kur të delë për Allahot Azza wa Jall, logarit do të aketë ma të letë, sepse e shëf vetën ku ka rritë, e shëf vetën që ka veprue, dhe nëse ka veprue mirë i 7 mirat, nëse ka veprue keq, ndalët prej të këshijave. Pastaj të ndërshëm Lazer Musliman, Allahu Azza wa Jall na tregon se si njerëzit nxitojnë dhe kush janë ata që nxitojnë ka veprat e mira, ka veprat e mbara me të cilat është i kënaqur Allahu. Allahu thot innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun wal ladhina hum bi ayati rabbihim yu'minun wal ladhina hum bi rabbihim la yushrikun wal ladhina yu'tuna ma ata wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun ulaika yusariuna fil khayrat wa hum laha sabiqun. Që do të thot vërtet se ata që jetojnë në ankth, në frikë prej Allahut xhelleshanuhu, edhe ata të cilët besojnë në argumentet e Allahut të Zotit të tyre, edhe ata të cilët nuk i bojnë shok Allahut të tyre, edhe ata të cilët japin sadak në mosh, zekat nga ajo që është dhënë, sepse këta janë të sigurt në kthimin e vërtet të Zotit të tyre. Andaj këta i kanë zemrat e friksuara tek Allahu xhelleshanuhu. Të tillët, këto grupe të njerëzve, thot Allahu, janë ata që kanë nxituar, kanë vrapuar drejt punëve të mira dhe të mbara. Të tillët janë ata të parët që do t'i arrijnë këto të mira. Dhe kur kanë zbrit këto ajete të Kur'anit, dhe Aisha radhiyallahu anha, gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kishte dëgjuar se i kanë zemrat e friksuara, i kanë zemrat në ankth, i kanë zemrat me dro se mos do të dënohen, e kishte pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i kishte thonë, e humu ledhine e shrebunë në khamër, u e jeznunë u e jesrihun, ka thonë o i dërguar e Allahot, afta janë që kanë pi alkohol në kitë botë, edhe kanë bo prostitucion, kanë bo zina, edhe kanë qenë hajna, kanë vjedhë. Pejgamberi alaihi salam i tha, la jabne të siddik, jo e bia e siddikut, e Ebu Bekr e siddikut, ولكن هم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون ويخافون لا يتقبل منهم اولئك يسارعون في الخيرات فيو اي ابي ابو بكر الصديق كتا يان چي ان فال كتا يان چي كان اجنوه كتا يان چي كان دون زكات و صدق مير بو جثمون زمرات اتيره يان ن فريك دريلن سه موس نو بو پرانون كتو وپرا چي كان بو پر هيت الله عز وجل. Gjithmonë janë në dro, nuk janë të garantuar, sepse dikush ka garantuar vetvetes xhenetin. Edhe i thot, Allahu ta zoti ti mëshirë në madhe, shtinë mund diku çati në çesh. Nuk është ai tregu i kerreve, apo tregu i pemë dhe perime me futi në çesh aty në kamion. Ai është vend që ruhet prej melajkeve. Është vend që hyjnë njerëz të garantuar prej Allahut, e jo njerëz me ndërmjetësim, jo njerëz të korruptuar, jo njerëz me allëshverishe, jo njerëz me rishfet. Andaj të ndeshën Lazar besimtar, edhe ju friksanë Allahot, se ndështë ajeni që fali namazin, e apni zekatin, agjerani, kryni haqin, bëni kurbanin, po ndështë edhe nuk pranohet prej ush edhe prej nesh. Pastaj të ndeshën Lazar besimtar, kështu ka qenë gjendja e njerëzët të parë të mirë të dëvëqëm, kështu kanë në vujt, kështu kanë pas angth në zemrat e tyne, njerëzët që jëmë garantu me gjenet, dhe të gjithë ju, dhe historia njerëzimit, qofta jo islame apo krishtere, e njef Ebu Bekrin, dhe e njef Omerin, e njef Othmanin, edhe e njef Aliun, të cilët janë qujtë khulefa e Rashidin, kalifët e drejt dhe të vërtet, dhe këta mas shumët ju ka frigua Allahot Azza wa Jall, dhe të regohet për Ebu Bekr e Siddikun, i cilë e kap të gjuhën e ti edhe në zirë të jashtë, edhe dheke, ja kja theke, kja theke është që po eksportan, kja është theke që po blem, kate, po bën gjenahe, gjuhës dhe vetë kështu i thënte. Pastaj, thashtë çani, çani për hir të Allahut, dhe thonte nëse nuk mundi me çajt, atër mundani me çajt, mundani të pakten me dridh dhe me thon zemrën për hir të Allahut azza wa jall. Dhe thashtë vallahi, unë dëshiroj të jem sikur kjo pemë këtu e kishte një pemë afër, edhe të më han dikush, edhe të më rtyp dikush, edhe të përfundoj. Kush ka thon kështu? Njeriu që do të hyjë në xhenet pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, njeriu më i dashur në rruzullin tokësor për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ky e kishte kët frikë. Një e tjetër të regohet se Ebu Bekri, radhiallahu anhu, Zoti qofti knaqër prej ti, e pa një pëmë, e pa një zëgë, që po flituran edhe ra një pëmë, nejti pak edhe shkoj, tha, ah, Zët, sa po e lajkë mojti zëgë,
O Zotë, sa po i lakmoj këti zogu, i lirë pa nga rkesta, po fluturan, po hanë, edhe po shkanë, edhe po shpeton prej logarisë, ah, si kur të isha kanë nëne prej ti. Njeri e i parë që do të hymë as pejgamberin xhenet, kështu po lutet, a fu valë, qysh është gjendja ime, qysh është gjendja jote, vla, musliman, edhe qysh është gjendja aty në muslimanëve që kur fletë Allah, të zove dhe nuk i bjerë. Pastaj, Ebu Bekri kë njëri madhë që njerë duke me ndu për neve që do të vijë mastina, për musliman, tha o Zot, ju moshën sy të latë edhe për i dhimen musliman, tha nëse gjehnemi është i madhë, edhe ditha që është i madhë, atëra ka mundësi të ma bësh trupin të më të madhë, edhe me ma qitë trupin gjehnem, që shpëtojnë musliman që vijë masmeje. Subhanallah, njeri ju po sakrifikant vetë vetën e vetë, për kanë, për mua, për ty dhe për atjetërin, të cilë nështë nuk e dim historinë e ti fare. Dhe tha o Zot, nëse s'ma pleco këtë dëshirë, atërë tha bënë gjenemin të vogël, sa është trupi e Ebu Bekrit, edhe merë trupit e më vogël, qitën qatë gjenemin e vogël, edhe letë shpëtojnë musliman që të të vinë mas meje. Kështu vllazër musliman ka pas burra, kështu vllazër musliman ka pas njerëz që kanë llogaritë vetë vetën, edhe i kanë llogaritë ata që vinë mas vetës. Ndërsa ne sot jemi prej atyne që edhe në kitë botë, se lemon atë botë, po edhe në kitë botë munohemi veç për vetë vetën, ti le të vdesim. Pastaj rasti i dytë, është rasti i njeriu tjetër të madh. Omerit radiallahu anhu. Tregohet që Omeri lexon të shpesh surën e Tur. Surën e Tur e lexon të shpesh. Dhe kur arrinte te ajeti 7 i kësaj surje, ku Allahu thot, inna adhab rabbika lawaqi, me të vërtet pa fije dyshimi, dënimi, azapi Allahu do të ndodhë, do të vije. Atë tregohet se Omeri fillon të çante. Dhe çante as shumë sa që i hupte vetë dia, edhe shtrihej. Edhe smurej duke qajt, edhe shkoni njerëz të vizitoni duke me ndu se ka ndo një smundi, ka ndo një grip apo ndo një flan. Pse? Sepse kur e kujton të fjallën Allahot, se dënimi, azapi Allahot do të vijet, do të arrim, i kujtoj se qysh do të dalim për Allahot a zëvëgjen. Pastaj i kishte thonë Ibni Abasi radhiallahu anhuma, o udhëheci muslimanve, o emirën mëmënim, po pse gjithë kje qajtën e kur me ty Allahot i ka hapë kontinentën? Se islami ka dalë jesh gadishëvit arabik me ardhjen e Omerit në pushtet, kur ishte kalif, edhe më rriti edhe në Palestinë, në vendin Mesjidul Aqsa, që është vendi rrethuacët për jahudive, edhe më rriti edhe në Afrikë, edhe në kontinentet e tjera. Atëherë, Omeri radiallahu anhu filloj të qanë edhe ma shumë, ah, tha, si kur të kisha shpëtu, tha, mështë me pas asë se vape, asë gjënohë, vesh me i shpëtu e logarisë, se Allahu ta zëvëgjen, sepse logaria është mjaft e fështirë të ndeshëm lazer. Pastaj të ndeshëm lazer e kemi njeriu në madh, Othmanin radiallahu anhu, Zoti qofti gnashë për ti. Shkat në dhe viziton të vorezat, dhe Othmani ka qenë ashtë njeri dëvatshëm, sa që thuet, me lajket jenë turpruhe, me lajket ju ka ardhë marrë kër e kanë shikua Othmanin e sy. Qështë njeri i turpshëm që ka qenë? Dhe kur shkat të viziton të vorezat, ulej pran varit, fillon të me qajt, edhe qante shumë i dhërërën një latë, sa që thuet mjekra ju mështë me latë, si kur me ujmë të avdesit, edhe i rrëdhë të pastaj prej mjekrës e poshtë. Pse? Pse kë njeri me qajt, kur pejgamber a.s. për të ka thonë dhunë urej, njeri i dy dritave, si a kishtë edhon dy vajzat pejgamberi s.a.s. Pse me qajt, kur Allah a.s. kishtë garantu gjenetin? Sepse, kjo e lëstë Allahun, që të shpetoj prej llogarisë, edhe thonte, ah, sikur të shakoni plohën, që të qohet edhe hup, edhe mos do llogari për Allahu ta zëvëgjën. Pastaj e kemi edhe kalifin e katër, Aliun radiallahu anhu, edhe këj kusherini pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, edhe këj i katër të gjerad i garantuar me gjenet, qante shumë, dhe i friksoj Allahot, dhe llogarisë të shdëm bromje vetën, qka ka bo mirë edhe qka ka bo keq, sikur të tregtar që llogarisin mallën e tyre, sa ka shite dhe sa ka mbledh. Pastaj, nga frika madhe, thante, ruam në shumë prej dy gjanave, se ato janë të rrezikshme, e para ruam në prej shpresimit të gjatë, se njerëzit kanë shpresë se do të jetojnë gjatë, kanë shpresë se do të punojnë shumë, kanë shpresë se do të falen, kanë shpresë se do të dhanë, kanë shpresë se do ta bëjnë haxhin, gjithmonë shpresojnë gjatë, nuk e din se ka jetën e shkurtër. Dhe thotë ruam në prej pasimit të epsheve, prej pasimit të epsheve të mbrëmshme. Dhe thoshte, shpresa e gjatë e bën njeriu që të harron ahiretin, duke shpresuar gjatë këtë botë e harën ahireti këtë, ndërsa pasimi epsheve e largon njeriu nga haku, nga e vërteta. Po, kush i pason epsheve, kush i pason emocionet e veta, ai e harën haku, e harën të vërtetën. Dhe të ndeshëm vëllezër besimtarë, nuk do e zgjasim më shumë.
Vetëm po ju përkujtoj fjalën e një sahabiu të nderuar, Zoti qoftë i kënaqur prej tij. E ky është Khalid ibn Mi'dan, ku thashtem se nuk ka njeri në këtë botë e që nuk i ka dy sy, do me thamë, në ftyrën e ti. Pra, në përgjësi njerëzit këtë botë i ka në ftyrë dy sy. Dhe kjo nuk është diçka e re për juve. Mirë po thashtë edhe nuk ka njeri në botë që nuk i ka dhe dy sy në zemër. Dhe kjo është diçka e re për neve. Si është e mundu njeri me i pa senet me zemër, edhe si është e mundu njeri me i pa senet me sy. Me sy ka mundësi me i pa të vërtetën edhe të pavërtetën. Ndërsa me sytë e zemrës e shef njeriu vetëm të vërtetën. Pastaj thonte sahabimi ndëruar se Allahu Gjeleshanuhu kujt ja dëmë të mirën edhe kanë dëmë me shpëtue e bënë të mundshme me i pa senet me sytë e zemrës, me sytë e hakut, me sytë e realitetit. Ndërsa kujt Allahu nuk ja dëmë të mirën e lëndë me thonë në rrug të devijuar sepse ajtë dëshiran me devijuar vetë, atëherë nuk i shef senet me sytë e zemrës, po i shef senet me sytë e balit apo sytë e ftyrës. E lusim Allahun Gjeleshanu që t'na bëj neve prej atyre që i shohim senet me sytë e zemrës, me këta sytë të vërtet, këta që dallojnë hakun të vërtetën prej batilit të kotës, këta sytë të cilët e shpijnë njeriu në rrugën e devotshmërisë, këta sytë të cilët e llogarisin njeriu çdo herë çka ka vepruar. E jemi këta dy sytë e balit që shpeshherë njeriu për interesat veta të zezë si thotë bardh, edhe të bardha si thotë zezë. Andaj vëllazën, ose harroni Allahun Gjeleshanu, përkujtoni edhe në këto ditë të festës së Kurban Bajramit, dhe të keni kujdes prej festave të idhujtarëve, festave pagane që i kemi më njëherë mas Kurban Bajramit, mane kontrollen, mane vetveten kontrollo dhe familjen e juaj. E mundani me thon hakun, edhe me fol me sytë e zemrës e jo me sytë e ballit. Allahu Gjeleshanu huna ndihmoft, Allahu Gjeleshanu huna udhzoft, Allahu Gjeleshanu huna shpëtoft. Neve këtu në këtë vend në shtëpitë Allahut, edhe të gjithë muslimanë që janë në shtëpiat e Allahut, edhe ata që nuk janë këtu me neve, na dhimbsen, jemi të pikëlluar se një pjesë e madhe nuk gjinë me neve sot. Po Allahu xhaleshanu hu i drejtoft edhe ata, edhe i bof prej muslimanëve të devotshëm. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.